Ish-ministri i Arsimit Myqerem Tafaj u shpalli pafajshëm këtë të njëjtën nga Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë. Në këtë mënyrë, gjykata ka hedhur poshtë pretendimet e prokurorisë që akuzonte Tafajin për shpërdorim detyre duke lejuar akreditimin e institucioneve të arsimit të lartë në mënyrë të paligjshme. Tafaj nuk ishte i pranishëm në gjykatë, teksa momenti i dhënjes së pafajësisë u prit me ovacione nga të afërmt të ministrit. Lidhur me këtë akuz, prokurori Madrit Kulloli kishte kërkuar një vit burg për ish-ministrin e qeverisë Berisha më 31 mars, pasi ai ka lejuar në shkelje të ligjit të hapen 8 dekë të Universitetit Vitrina, duke shkaktuar dëm në vlerën 1 milion euro. Në fund të procesit gjyqësor, avokatja ish-ministrit theksoi se drejtësia u vu në vend, ndërsa prokurori Kulloli nuk dha asnjë koment. Ishte një vendim gjykatës që nuk meriton që diskutohet, në me thënë drejtësia u bë, kështu që ne jemi të knaqur me punën që ka bërë edhe prokuria, po edhe gjykata. Deklaratat më të ishme, ndoshta do t'i merrni nga zoti Tafaj.